Ku? Te gruda. Legislacion. A ke atë të parim gruda? Jo. Unë lura, vetë. Po bine ti 302. Kujdevo, kujdevo. Arlan të shurga, ma të kujtira të mjedëm. Ka vite, ka patë. Asi sono. Tu, ku s'parro, Ja tam sam już mam całą pasę. Merda, co dzisiaj. Ci sono aviazioni? Ieri sta treta. Ja. Maar ik wil zo gaan doen. Als je dat gaat doen met z'n allen natuurlijk. En dat moet naar het gooien. Eu, dice, måste bli en kund med mig. Dice som nästan känns som att man vill när jag gör det. När jag gör det kom. Det är säkert. Może ty na wariant pierwszy po wina nas na te sam kabel. Za wina na wariant nie do. I kon po. Czy podwin Yola Emília, se snorky na ciebie to wykonać nie wiem. Cygony są. Cigane to ma nie ma.
Ama başka yemeğe kalacağım ki olmalı. Yaklaşık bir gün başlayayım. Sesimi duyuyorsun. Ha? Hadi yumuşa bak. Hadi saat başlayalım.
Faleminderit, duket që konsultimi ishte i pasuksesshëm. Unë propozova që të ngjiten përfaqësuesit e grupeve parlamentare dhe kurdo që ata të mbyllen punën dhe finalizojnë draftin ta sjellin, por që BDK ja përkuston vetëm si tip partë dhe ndikës, prandaj doktorët tona obligohen që ta qes në votim. Këto deputetët që të vinë në sallë, Sonja çfarë konsulton? Kryetare, propozimi ynë është i qartë. Të vendoset si pikë e parë e rendit të ditës. Rregulloja ma jep të drejtën që të bëj këtë propozim. Nuk do ishte as hera e parë, as hera e fundit që ndryshon radhitja e pikave të rendit të ditës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Në rast se nuk kalon si pikë e parë, ne e tërheqim propozimin dhe lakojmë. Pra, edhe një herë kryetare, ne jemi të interesuar që të kontribojmë. Propozimi jonë është ashtu siç e thamë, dhe të mbledhet grupi me përfaqësues të gjitha partive politike. Në momentin që grupi e sjell rezolutën, ne në atë moment që e sjellim vendosim në votim. Pra në këtyre tona, Sonja Çitaku e tërhiqni propozimin apo ta vendosim në votim? Sonja Çitaku fjalën. Situatë të tillë, kur ka mungesë të shprehur të vullnetit politik për të bërë një kompromis, për një çështje kaq të ndjeshme. Në të njëjtën ditë kur ne si opozitë u votua hyrjen në rend të ditës të marrëveshjeve ndërkombëtare, është tërësisht e pakuptimshme për ne që ta mbyllim në votim propozimin tonë. Ne do të largohemi nga salla, në sallë do të qëndrojë vetëm zoti Najt Hasani, i cili do të folë pastaj dhe do të deklarohet në emër të grupit parlamentar. Faleminderit. Faleminderit Sonja Çitaku, vazhdojmë pra me pikat e rendit të ditës. Grupi parlamentar e tërheq propozimin e ka ndërheqë. Ani, hai nu face nici nouă, o să fie ai mici, că hai șură, nu să nu face nici nouă, nu face. Bun, ai domnul să nu face nouă. Lutem deputeți ce se ține bani de tuaia. Sei fande. Atëherë përgatitemi për votim për prezencë, regjia ju lutem. Pyes nëse
zgjuar deri në 40 minuta. Diskutimi në emër të grupit parlamentar zgjahet deri në 5 minuta. Diskutimi i deputetit deri në 3 minuta. Deputetët e paraqitur për diskutim paraprakisht duhet të Para nesh kemi një proces të rëndësishëm kushtetues. Zgjedhja e presidentit të Republikës. Nga secila e secili prej nesh kërkohet pjekuri politike. Në emrin e çdo deputeti nënshkruhet serioziteti i këtij institucioni. Presidenti si figurë e unitetit të popullit thret për proces që duhet të udhëhiqet nga fryma e bashkëpunimit. Përgjegjësia është e jonë. Nuk mund të zhvendoset, nuk mund të shtyhet dhe nuk mund të relativizohet. Qytetarët presin nga ne që të marrin vendime. Edhe ata që mendojnë e punojnë për zgjedhje, duhet ta dinë se zgjedhjet nuk na heqin përgjegjësinë për të bashkëpunuar për të njëjta tema herët apo më vonë. E në të kushte më mirë tani se sa më vonë. Sot kemi një rënd të ditës me rëndësi për vendin. Marrëveshjet ndërkombëtare që presin votim janë të dyshme për zhvillimin ekonomik dhe për besueshmërinë tonë në arenën ndërkombëtare. Besoj të pres në bashkëpunimin tonë. Le të qëndrojmë të palëfundur pro interesit më të lartë, atë të Republikës së Kosovës. Të nderuar deputet, kjo periudhë e vitit na rikthon të kujdesa jonë kolektive. Pranvera për ne është një kohë reflektimi për sakrificën mbi të cilën është ndërtuar Republika jonë. Ne përundemi me respekt para dëshmorëve dhe kujtojmë me dhimbje viktimat e luftës të cilat paguan çmimin më të lartë për lirinë. Kjo kujtesë nuk duhet të mbetet vetëm në fjalë apo në ceremoni. Ajo duhet të reflektohet në mënyrën se si ne veprojmë, në vendimet që marrim dhe në seriozitetin me të cilin e trajtojmë përgjegjësinë tonë. Harresa për sakrificën komprometon drejtimin që merr shteti e shoqëria. Në këtë kontekst, debatet e fundit lidhur me këtë temë na dëshmojnë se sa e ndjeshme mbetet çështja e kujtesës sonë historike. Ne jemi shoqëri demokratike dhe debati është i domosdoshëm. Por ky debat duhet të jetë i përgjithshëm, i bazuar në fakte dhe i zhvilluar me respekt të veçantë për të vërtetën, mbi metoda shkencore, mbi të gjitha me një respekt të thellë për ndjenjat dhe vuajtjet e jashtëzakonshme të qytetarëve tanë. Sa herë veprojmë si përfaqësues politik e institucional, na duhet të mos harrojmë lotët ende të papara në çdo familje tonë. Lufta jonë shqirimtare është një fakt historik dhe moral që nuk mund të relativizohet. Kjo nuk e përjashton nevojën për reflektim dhe për diskutim, por e vendosa të rikonisë të qartë të përgjegjësisë. Në këtë kuptim është vendi edhe për një thirrje që secili e kushdo që ka të dhëna të bashkëpunojë me Institutin për Krimet e Luftës. Veprimet tona për këto vite lidhur me dokumentimin e krimeve të luftës janë iniciuar me Ne në fakt kemi pas koordinim dhe thoja edhe në këtë parlamentarë, edhe në këtë parlamentarë tekstit, si kurse që kemi pasu pajtet edhe nga ana e tyre që është e rëndësishme që kjo të vendoset si e para në rendin e ditës. Tash e një kohë të gjatë nga televizja dhe vendusje dhe nga shumica parlamentare që e një sot, kompromisi shihet si ndopsi e marrëveshja si fjalën dhe mirë saktë, por ne nuk kemi po sot vullnet politik nga lëvizja dhe vendosje për të pajtuar për një çështje rreth së cilës nuk do duhet të ishte fare diskutim. Është vështirë të besojmë që ka vullnet politik për të pajtuar një çështje. Faleminderit shumë.
të nderuar deputet, anëtar të Qeverisë së Republikës së Kosovës, sot në fillim të kësaj seance plenare kujtojmë demonstratat e pranverës së vitit 1981, një nga momentet më të qarta të artikulimit politik të shqiptarëve të Kosovës. Ato nisën nga studentët si reagim ndaj një padrejtësie konkrete, por shumë shpejt u shndruan në kërkesë të hapur për barazi, dignitet dhe status politik në nënparuzën Kosova Republik. Përballë tyre shteti reagoi me masa represive duke kontinuar hendekin midis kërkesës qytetare dhe strukturës së pushtetit të asaj kohe. Demonstratat e vitit 1981 shënuan efekt të vetëdijën shoqërore dhe në drejtimin politik të vendit, duke vendosur themelet e proceseve që do të pasonin. I kujtojmë me respekt të gjithë ata që morën pjesë në to dhe që në qëndrimin e tyre i dhanë një drejtim të ri historisë së Kosovës. Të nderuar deputet, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra të kabinetit qeverisor. Në salë janë të pranishëm, vetëm të konfirmojmë prezencën e deputetëve, ju lutem regjia. Në votim elektronik, të shohim se sa deputet janë salë. Të pranishëm pa në këtë seancë, nga opinimet e seancës plenare të vendit të Republikës së Kosovës sipas rendit ditës të përgatitur nga Kryesia e Kuvendit në mbledhjen e mbartur në 30 mars të vitit 2026. Rendin e ditës për këtë seancë e keni para vepër, i cili është shpërndar me kohë tek deputetët e Vendit të Republikës së Kosovës. Gjatë kësaj kohë kemi planuar edhe diskutime shpejtë për rendin e ditës, prandaj zonja Nagaci. Faleminderit të nderuar kryetare Kuvendit, të nderuar kryeministër Kurti, kabinet qeverisës, të nderuar deputet. Në pajtimin e nenin 53, paragrafin 1, në paragrafin e pikë rregullorës së Kuvendit, propozojmë plotësim ndryshimin e rendit të ditës së seancës së sotme, si më vjen. Të shtohen në rend të ditës pikat 11, 12, 13 dhe 14 të seancës plenare të sotme, shqyrtimi i projektligjit numër 10/015 për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë ndërmjet Republikës së Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Asociacioni Ndërkombëtar për Zhvillim për projektin e zhvillimit të sektorit financiar të Kosovës. Pika e 12, shqyrtimi i projektligjit numër 10/016 për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Agjencisë Franceze për Zhvillim për programin e kredisë të bazuar në politika. Pika e 13, shqyrtimi i projektligjit numër 10/017 për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë ndërmjet Republikës së Kosovës përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe KFD Frankfurt M&A për programin e kredisë të bazuar në politika në sektorin e energjisë dhe klimës për Kosovën. Pika e 14, shqyrtimi i projektligjit numër 10/018 për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë ndërmjet Republikës së Kosovës përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Asociacioni Ndërkombëtar për Zhvillim për projektin lehtësimi i tregtisë dhe transportit në Ballkanin Perëndimor 2.0. Ndërkohë që pikat e parapara 11 deri në 60 të shëndosen dhe shënohen si pikat 15, 16, 17, 18, 19 dhe 20 të rendit të ditës. Katër këto marrëveshje, gjithsesi projektligje, janë të domosdoshme për sigurimin e burimeve financiare të pavarshme për zhvillimin ekonomik të vendit, si dhe për mbushjen e obligimeve ndërkombëtare dhe avancimin e reformave strukturore në përputhje me prioritetet zhvillimore të Republikës së Kosovës. Këto janë shqyrtuar nga Komisioni Funksional dhe kanë marrë miratimin, andaj them të gjithë deputetët që të miratojnë për propozimin ndryshim për plotësimin e rendit të ditës së seancës. Faleminderit. Zonja Nagaci, tani me komplet deklarimin e shefave të grupeve parlamentare, së pari për propozimin
që u bë nga shefja e grupit parlamentar të vendosjes, e pastaj natyrisht për propozimin e pjesës, për si përmenda që janë disa propozime për këshillit venditjes, prandaj kërkohet nga shefat e grupeve parlamentare lutem që të deklaroheni vetëm për propozimin e zonës Lagaci një herë sigurisht. Kush e dëshiron të fjalën, zoti Karia, dëshiron nisni në grupit për ndryshimin e renditjes, përgatish propozimin? Plotove të ndëruar deputet, partija demokratike e mbështet propozimin e propozuar nga zotëtarët. Çfarë do të bëjmë? Faleminderit zoti Tahiri, nga LDP-ja zona Lushaku, shefja zoti Lushaku, deputet. Faleminderit kryetare. Përderisa Partia Demokratike e Kosovës në parim mbështet marrëveshjen ndërkombëtare, kemi një rast veçantë këtu, ku të martën është këtu Komisioni për Buxhet për të mërkurën, dhe me njëherë pas mërkurës të ajetën të tentohet që të futen të pika në rand të ditës. Parimisht pra jemi për marrëveshjet ndërkombëtare, por në këtë rast kërkojmë ma fat shtesë që të gjithë deputetët të grupit parlamentar për të kësë të kenë afat që të analizojnë këtu dhe të arrijnë tek një qëndrim i përbashkët e Ligjit të Kosovës, prandaj në këtë rast nuk e kërkojmë përfshirjen e tyre në rendin e ditës së sotme me këtë procedurë. Faleminderit zoti Mustafa, nga grupi Mundi Etnik, zoti Arkan Aslani. Faleminderit kryetare, në emër të grupit Mundi Etnik ne mbështesim këto pika të rendit ditës edhe jemi pro ndryshimin të këtyre marrëveshjeve. Faleminderit zoti Aslani. Nga AFE-ja zoti Tahiri, shefi grupit. Faleminderit kryetare, ne normal që i mbështesim garatimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, ne plotësisht e falëqeshëm për marrëveshje ndërkombëtare që do duhet të ketë rezervë të formë sekretet era fundet që na sjellin marrëveshje ndërkombëtare, duhet ditë që na si grup parlamentar se Aleancë jemi zgjuar që i votojmë marrëveshje ndërkombëtare, por nuk do të pranojmë asnjë kërkesë nëse paraprakisht nuk e kemi një informacion prej shefës së grupit televizor të vendosje, se s'bëhet nomi me shku, një mesazh nuk bëhet nomi me pru deri te zyra, një kërkesë të thonë kjo është qëllimi. Kjo është vera fundi që ne mbështesim një amandamentim të tillë për marrëveshje ndërkombëtare për çka të thonë që keni votatorë. Në kryesi janë njoftu anëtar të kryesisë dhe shefat e grupeve që kanë qenë të pranishëm. Në atë momentin s'kam qenë e pranishme për zoti Gola që e ka kryesu atë takim, pra i ka njoftu, vetëm për sqarim. Zona Ramazi, shumë të lutem. E vlerësoj interesimin e deputetëve edhe vullnetin e tyre për kontribut. Për korektësi, materialet e këtyre marrëveshjeve ne i kemi pranuar si deputet me email që ditën e premte, ndërkohë që edhe në mbledhjen e kryesisë ditën e hënë nuk kam njoftuar të gjithë deputetët, atë pjesëmarrësit aty që do t'i kërkojmë si shtesë në trajtimin e këtij seance. Faleminderit. Zoti Tahiri. Regjia zoti Tahiri. Regjia. Duhet jemë në njëre bukur i saktë çka pash. Ne sot po amandamentojmë agjendën të cilën e kemi marrë dhe e kemi ndarë, unë e kom ndarë me kolegët e mi grupit parlamentar. Këto pika nuk janë në këtë agjendë. Ju e dini që ne jemi zgjuar dhe nuk kemi ndruar qendrën në marrëveshjen ndërkombëtare. Ne do t'i votojmë. Marrëveshjen ndërkombëtare në vete përmbajnë çështje që duhet një zyrtar i zgjedhur, këtë raportin e zgjedhur t'i lexojë. Unë kam pasur vlerën me grupin parlamentar, jemi dakordu çka mbështesim, çka nuk mbështesim, cilë persona i qojnë grupe punuse, dhe këto nuk i kemi. Tash edhe një herë, nuk është edhe nuk duhet të lejohet kjo praktikë në moment punit me pru marrëveshje ndërkombëtare, vetëm në qoftë është në një çështje bukur problematike, sikur që ka qenë marrëveshja me bankën botërore që ka skadua foti ku atë. Në rregull është ndodha ajo. Po jo me i fut në këtë mënyrë, në këtë formë.
nuk e kemë pas këtë agjend në grupin tonë parlamentar dhe nuk ka qenë diskutuar. Faleminderit zotit Tahiri, po vazhdojmë me votimin për përfshirjen e rend të ditës sipas kërkesës grupit parlamentar të vendosis. Vazhdojmë së pari me shqyrtimin e projektligjit nr. 10/053 për ratifikimin e marrëveshjes së kreditit ndërmjet Republikës Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe e Asociacionit Ndërkombëtar për Zhvillim për projektin e zhvillimit të sektorit financiar të Kosovës. Kërkohet nga grupet parlamentare që të përgatiten për votim. Votojmë tash për përfshirjen në rend të ditës. Dhe konstatoj që përfshihet kjo marrëveshje në rendin e ditës së seancës së sotme, 91 deputet kanë votuar për, asnjë kundër, një abstenim. Vazhdojmë në marrëveshjen e radhës. Shqyrtimi i projektligjit nr. 10/061 për ratifikimin e marrëveshjes së kreditit ndërmjet Republikës Kosovës dhe Agjencisë Franceze për zhvillim për programin e qytetisë të përfaqësuar nga politika. Dhe përgatitemi për votim, votojmë tash. Dhe vetëm për sqarim, po kërkohet që të përsëritet votimi, por ne megjithatë e kemi 71 deputet kanë votuar për. I lutem regjia të më njoftojnë për rezultatin. 71 për, me sa po shumë dhe asnjë kundër asnjë abstenim. Regjia i lutem që mos e shihni një herë nga ekrani. Vetëm për njoftim, shefja e grupit parlamentar të vendosis propozoi 4 marrëveshje që të përfshihen në rendin e ditës, i lexoj secilën rrytyre, e dëgjova me vëmendje, dhe pastaj nuk mund t'i vendosin të gjitha bashkërisht, por veç e veç. Marrëveshja e parë kaloi, e dyta duket që kaloi në marrëveshja e dytë, dhe tash jemi në të tretën. Nëse keni nevojë për sqarime shpejt, jam i gatshëm të zgjat. Unë deklaroj që vullneti PDK-s ka qenë për me përfshirje dhe këtë marrëveshje, por që kanë pas mungesë informacionit ose kanë kërkuar sqarime shpejt në raport me procedura. Besoj që është në rregull. Vazhdojmë me marrëveshjen e tretë, shqyrtimi i projektligjit nr. 10/071 për ratifikimin e marrëveshjes së kreditit ndërmjet Republikës Kosovës, përfaqësuar nga Ministria e Financave, KP Frankfurt am Main për programin e kreditit të bazuar politika në sektorin e energjisë dhe klimës për Kosovën. Përgatitemi për votim, votojmë tash. Deputet kanë votuar për, asnjë kundër, një abstenim. Vazhdojmë edhe me propozimin e fundit të grupit parlamentar të vendosis. Shqyrtimi i projektligjit nr. 10/081 për ratifikimin e marrëveshjes së kreditit ndërmjet Republikës Kosovës, përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Asociacioni Ndërkombëtar për Zhvillim për projektin investimit tregtisë dhe transportit në vllazërin perëndimor 2.0. Përgatitemi për votim, votojmë tash. Tani nuk kam para vetës edhe një propozim për ndryshim të rendit ditës, që është nga grupi parlamentari i PDK-s, që është shqyrtimi propozim rezolutës për mbrojtjen e zbërtetës historike të luftës në Kosovë 1993-1999.
Ftoj përfaqësuesin nga PDK-ja, sot përparim apo zonja kryetaria Çikako. Regia e punës. Partia Demokratike e Kosovës, përkatësisht grupi parlamentar, ka përgatitur një draft rezolut të cilën e kemi proceduar në Kuvendin e Kosovës në mbrojtje të së vërtetës dhe dignitetit të viktimave të luftës. Sot përballësh nuk kemi vetëm sfida politike apo institucionale, kemi një sfidë edhe më të thellë dhe më të rrezikshme përpjekjen për ta shtrembëruar historinë tonë. Kujtesa nuk është vetëm e kaluar, kujtesa është identitet, është themeli mbi të cilin qëndrojmë si shoqëri. Ne kemi dhënë një draft propozim e nderuara kryetare, jemi të gatshëm ta diskutojmë, kërkojmë të futet në rendin e ditës si pikë e parë. Menjëherë pas pyetjeve parlamentare. Nuk ka kuptim që Kuvendi sot të sillet normalisht dhe mos ta miratoj këtë rezolut si hapi parë, jemi të hapur për diskutim, për plotësime, mirë po për PDK-n është e domosdoshme që kjo rezolut të hyjë në rend të ditës dhe të jetë pika e parë që trajtohet nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Faleminderit zonja kryetare Çitaku, tani rradha është e grupeve parlamentare, ftoj lëvizjen e vendosjes përkatësisht shefin e grupit zonja Nagaci. Faleminderit. Nderuar kryetare, faleminderit. Ashtu sikur se diskutuam edhe në takimin e kryesisë bashkë me shefat e grupeve parlamentare, lëvizja vendosje është e interesuar e gatshme të kontribuojë në një rezolutë e cila do të paraqiste përmbajtësisht në aspekt shumë dimensional çështje që trajtojnë në fundit. Në lidhje me këtë, ne jemi të gatshëm që të delegojmë deputetët tonë, sikurse biseduam edhe në takim, që bashkë me deputetët e grupeve tjera parlamentare të punojnë gjatë ditës dhe të ditë me një rezolutë e cila i adreson këtë çështje në mënyrën më të mirë të mundshme, ashtu siç pritet edhe nga Kuvendi. Pra ne jemi të gatshëm të dërgojmë deputetët tonë si pjesë e një grupi të përbashkët me përfaqësuesit e të gjitha partive dhe deri në fund të ditës të sjellim një draft për të mirakuar me Kuvendi. Faleminderit. Vetëm i lutem që ndërkohë derisa të flasin shefat e grupeve të akordohen edhe një herë, pajtoheni që të mblidhen grupet parlamentare nëse ju kuptohet drejt, përkatësisht përfaqësues nga grupet parlamentare që të diskutojnë tekstin e rezolutës. PDK-ja propozoi që kjo pikë të vendoset si pikë e parë e ditës pas pyetjeve parlamentare, në anën tjetër sipas asaj që tha zonja Nagaci që kjo të raditet si pikë e fundit e rendit të ditës. Pra kemi qëndrime të dy grupeve parlamentare, tash i dëgjojmë edhe grupet tjera parlamentare. Uroj që derisa të vinë sërish që të themi pas të fjalës së grupeve parlamentare, të kemi një raportim edhe ndërmjet vetë grupeve parlamentare. Besoj që është e rëndësishme që kemi të unifikuar në raport me këtë çështje që unë shoh që është teknike sepse është e para është e fundit, ne do ta trajtojmë megjithatë sot. Faleminderit zonja Meshaku. Faleminderit. Lidhja Demokratike e Kosovës e ka shfutuar tekstin e rezolutës, edhe në parim pajtohemi për të, sepse mendojmë që është obligimi joni edhe institucional dhe shtetëror për ta mbrojtur të vërtetën dhe sakrificën e popullit tonë për liri. Gjithsesi jemi të gatshëm të kontribuojmë edhe në komision të përbashkët nëse ka një iniciativë të tillë për ta modifikuar edhe për ta plotësuar tekstin e kësaj rezolute. Faleminderit. Zonja Meshaku, më fali, a e propozuar do të na përmendë çështjen se ku të raditet në fillim apo në fund? S'ka rëndësi, e kuptoj qartë. Faleminderit. Faleminderit vetëm për sqarim sepse po na duhet që të kemi një koordinim sa më të mirë. Pra, ne do të jashtë të hapur në raport në para apo e fundit. Tani vazhdojmë me zotin Aslani. Ju lutem zotin Aslani, fjala është ju. Faleminderit kryetare. Na duhet me u konë shumë të qartë lidhje me këto. Mbrojtja e vërtetës historisë luftës është obligim i përbashkët, edhe unë dua që edhe mundo me gjithë ne edhe me grupin multietnik, pikërisht për kësaj për
për shkak të kësaj rëndësie, konsideroj se kjo rezolutë nuk duhet të trajtohet me një urgjencë edhe me reagim ndaj momentit, por duhet të jetë një dokument i cili i ka gjithë përfshirje edhe e rregullon mirë këtë çështje, kështu që ne jemi të gatshëm të kontribuojmë edhe jemi të gatshëm që të punojmë në këtë drejtim, edhe mendoj që duhet të pas kohën e mjaftueshme që sot gjatë ditës kjo më votu, e për shkak të kësaj nuk besoj që duhet të bëjmë pikë fare në ditës, por duhet të vendosëm më poshtë me pas hapësirën edhe kohën e duhur të punës. Faleminderit Parti Demokratani, tani e ka fjalën shefi i grupit të AKS, zoti Dalili. Faleminderit kryetare, nderuar kolegë deputet, drejtohem dhe qytetarët të Kosovës, Këshmës Sharupa, lidhjen e këtij procesi. Ne këtë draft rezolut të propozuar nga grupi parlamentar i PDP-s kemi marrë pjesë në draft, gjithë ne grupet parlamentare. Kemi pas bukur një kohë për ta shqiptuar, për ta trajtuar, me sa di unë i kam gërdu 2 komente, që në disa komente tjerë. Sot kemi pas një takë në mëngjes për një transparencës për thëmë, ku kemi diskutu për nevojën që përmbajtja me qenë paka shumë e përbashkë. Për që pa, po jo nevojë, që me pas një rezolut për mendimin tim ky kuvend dhe kjo histori e Kosovës realisht është e pandryshueshme. Mirë po reforma në të cilat është Kosova, dhe është kuvendi i Kosovës, na obligon që të kemi një qëndrim për një çështje të rëndësishme. Propozimi jam është që po ashtu të jetë. Në rand ditës së pikë parë, ne i kemi një kohë që do të kemi pikën e parë të rendit ditës që është hajt pak. Apo ma mirë më thonë deklarime jashtë rendit ditës, nga me marrë edhe një kohë, sa ashtu shku vërunja në sahat, disa e njësë mësoj sonce, nuk besoj që këtu ka nevoj për një shkencë të madhe, e merë një grupë përbuq që ka pasur prej grupëve të parlamentare, unë e diskutoj një sala ka thonë, një orë e gjysë, dhe vendosim të të parë dhe hekim nga rendit ditës pa debat. Nuk është mirë me rikëthy debati në këtë kuvend, për një çështje që është emblematike, historike, po duhet të ketë një zotim i cili në esencë nuk kuran, nuk krijon ndonjë obligim, vetëm është i detyrë. Andaj, propozimin tim është ta vendosim në pikën e parë, të vazhdojmë me çështjet që janë të deklarimi jashtë rendit ditës, nëse nuk mund e kryejmë për një orë se ashtu zgjat debati, atëherë mjaron edhe gjyqësore, edhe me vazhdu punimet, për shkak se i kemi edhe disa marrëveshje ndërkombëtare, disa pika për cilat jemi zotuar ne me qenë prezent, që besoj është e rëndësishme dhe mos të komplikojmë një çështje që është pa nevojshme më kompliku. Me një orë e gjysmë, vazhdojmë me pikë, por diskutojmë edhe për mbyllim këtë temë, mos të mbajmë pjesë. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Tahiri. Në të pikë duke ju dëgjuar me vëmendje raportin anësës çfarë deklaruar, konsideroj që është shumë rëndësishme që të ketë unifikim raport me këtë çështje. Ne përveçar kemi edhe Ministrin për vlera të rrugës, Ministrin Moti kemi këtu. Prandaj unë mendoj që diskutimit për një draft rezolutë që do të procedohet si harmonizim, si do të thonë nga gjitha grupet parlamentare, me kontributin e gjitha grupeve parlamentare siç ka ndodhur edhe në të kaluarën, sepse sa është propozuar ndonjë rezolutë paraprakisht për diskutuar me gjitha grupet parlamentare, pra do t'i shërbente edhe kontributi dhe ndihma që do ta jepte Ministri Ilir Moti. Prandaj, duke pasur parasysh rëndësinë që ka kjo çështje, sekretari Kuvendit Julius që t'jemi të unifikuar sepse po e shoh që dallimi nuk është i madh. A vendoset në fillim të rendit ditës, a në fund besoj që ata që për një mend mendojnë që kjo çështje është shumë serioze, qëllimi duhet ta kenë që kaloj rezoluta dhe ju a vendoset pika 3 e 2. Ju lutem sekretarit Kuvendit që t'jepni hapësirë diskutimeve, të mos e paragjykojmë ndoshta për mbyllet për një orë, ndoshta për 2 orë, ndoshta për 3 orë, por që ne vazhdojmë përfaqësuesit e grupeve të diskutojmë për këtë çështje dhe më pas na sjellin një draft rezolute. Zonja Çitaku. Kryetare,
Grupet parlamentare të gjithë deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës e kanë pranuar tekstin e rezolutës dje. Është deponuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ka pasur kohë të mjaftueshme. Që grupet parlamentare të japin drejtjet e tyre. Megjithatë, ne jemi të gatshëm që të ulemi bashkë, sepse për ne, po besoj për secilin deputet që është sot këtu, nuk ka bashkë asnjë çështje tjetër më të rëndësishme se trajtimi i kësaj rezolute, votimi në unanimitet. Ne jemi të gatshëm të ulemi, të takohemi, të inkorporojmë drejtjet, por nuk jemi të gatshëm të bëjmë kompromis. Sepse ne u adham votat, kryetare, u adham votat për marrëveshjen ndërkombëtare. Do t'i votojmë marrëveshjen ndërkombëtare. Po ky tekst, kjo rezolut, në mbrojtje të së vërtetës historike, në mbrojtje të viktimave, është më e rëndësishme se çdo marrëveshje ndërkombëtare. Ju lutem, kryetare, tjetër puna nuk kemi, deputat jemi, rrim këtu edhe 2 orë, edhe 5 orë, ta krymë sot, edhe ta krymë si pikë të parë të rendit të ditës. Kjo është kërkesa jote. Faleminderit. Kjo kërkesë është adresuar proceduar dje Partitë e Kuvendit të Kosovës, por që administrata ka pasur të pamundshme të shpërndajë deputetët e Kuvendit. Ate kanë pasur vetëm disa, ju lutem vetëm për sqarim. Ate kanë pa vetëm disa me të kemi konsultuar. Për hir të sqarimeve, raport në opinionin publik, unë kam pasur të takim sot me antarët e policisë dhe shefat e grupeve parlamentare në orën 9 në kabinetin. Kemi diskutuar këtë çështje, në parem jemi pajtuar, dhe unë mendoj që në dashur që vazhdojmë në frymën e atij takimi që kemi pasur në mëngjes pra së bashku. Në këtë drejtim, pika që është propozuar nuk e definon as pikë e parë aty të dytë renditës. Pra, kërkesa që këtu ka parashtruar nuk kërkon që të jetë radhë specifike e parë renditës. Prandaj vetëm ta sqaroj. Prandaj nëse kërkesa formale që është procedurë në Kuvend të Kosovës nuk e thotë këtë, atëherë ju lutem që ta bëjmë kështu siç keni thënë, vetëm që pas të akordimeve nga grupet parlamentare, kudo që të përfundojnë, pastaj vinë dhe diskutojnë sërish. Dhe unë po përpiqem vetëm që më jap zgjidhje, përndryshe unë detyrohem që të vendos propozimin e juaj në votim dhe çka ngri pastaj. Prandaj ju lutem që të ku ju jap edhe një hapësirë që të konsideroni kërkesën time, jo tash këtë vendosjes, kërkesën time si kryetare të Kuvendit. Zonja Qitaku? Rregulloria më lejon që të bëj propozim edhe tani. Dhe unë tani po propozoj në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës që kjo të jetë pikë e parë e rendit të ditës. Nuk ka fije kuptimi që ne të trajtojmë çështje tjera sot pa e votuar këtë rezolut. Dhe po e them shumë sinqerisht. Vonë jemi. Duhet ta bëjmë me një. Zonja Qitaku, zonja Nagasi dëshiron fjallën dhe pastaj vazhdojmë me votimin, nëse të tjerë ka të paraqiten. Faleminderit, kryetare e Kuvendit, ashtu sikurse kanë dhe pajtohemi se është një çështje e cila ja vlen të diskutohet në Kuvend, por po ashtu kjo rezolutë do duhej të reflektonte unitetin politik të ndërpartijar. Për më shumë, Kuvendi si institucioni më i lartë i vendit nuk mundet të trajtohet si një institucion i cili vetëm mira kanë një rezolutë sa për të shprehur një deklarim politik. Duhet të sigurohemi që çështjet e rëndësishme adresohen atë dhe ne si grup parlamentar jemi të gatshëm dhe të interesuar që bashkë me përfaqësuesit e grupeve tjera parlamentare të ulemi dhe të diskutojmë që të kemi një rezolutë përbashkëtuese në lidhje me këtë temë.